Moderatori Arbana Osmani është rikthyer përsëri në televizion. Pasi doli para të gjithë spektatorëve, ajo mbajti një fjalim duke treguar të gjitha sfidat, fitoret dhe dështimet, edhe këtë herë Arbana dëshmon që është një nga moderatorët shembull që duhet të admirohet. Ajo tregoi se 2 vite më parë kishte vendosur të largohej nga moderimi i shtëpisë më të famshme në Shqipëri, dhe se mezi po priste që ai edicion të mbaronte, pasi sipas saj po humbiste veten e saj, diçka më të rëndësishme se suksesi, ambicia dhe parat. 2 vite më parë, ndoshta në këtë orë, në një studio të madhe me shumë drita, në programin që kishte mbërthyer shqiptarët brenda dhe jashtë kufive, e vetme gjë që mezi po priste të ndodhte ishte që ai program të mbaronte. Ishte në pozicionin më të lakmuar që një prezantues televiziv mund të ketë: audiencë maksimale, sukses të jashtëzakonshëm, rroga me shumë zero, kontrata marketingu, titull në portale. Afër mend shkushtoi që ishte afër meja sa kohë dhe dëgjonte që thosha se vitin tjetër nuk do të isha më në prezantimin e këtij spektakli, më thoshte se po ja full skot, se po bëj shumë gabim, se është maja e spektaklit, se do të ishte fundi i karrierës time, se do më mbylleshin të gjitha dyert, se nuk ka asnjëri të pazëvendësueshëm, se do të pendohesha. Natyrisht një pjesë dolën të vërteta, e pavarësisht kohërit që kisha kundër atë kohë, unë vendosa të largohesha, jo pa keqardhje, por se po humbisja diçka më të rëndësishme se suksesi, ambicia dhe parat, se po humbisja veten time, deklaroi Arbana Osmani në një fjalim që duket se hapi zemrën e saj për herë të parë dhe dha shumë përgjigje për shkak të largimit të saj nga ai spektakël. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.